Gjendja që un kam gjetë në Gramsh, në gjithë territorin e bashkisë Gramshit, nuk është as gjikundi në bashkitë të tjera. Gramshi është lënë më pas dore krahasu me çdo bashki tjetër të qarkut. Jo vetëm ju këtu, po i premtoj çdo shqiptari mrekulli në 2013. Shëndetësi falas, arsim falas, ulje taksash, uljen e çmimit energjisë, uljen e naftës, subvencione në bujësit, çfarë nuk tha. Në fakt, në realitet, bëri të kundërt të natyrës që premtoi. Nuk na la as gjendjen ku ishim. Na çoi shumë hapa mbrapa. Ju merr taks pastrimi, ju merr taks gjelbrimi. Për ata që punojnë tokat e veta, i merrte taksën e tokës. Ata që duan me rregulluar shtëpi, i vë gjobën 5000 euro, a 7 milion lek me marr lejen e ndërtimit. Kush rregullon dritare përfundon burg. E vetmja gjë që bën thot, isha 8 vite, nuk bëra asgjë. Tani duhet 4 vite tjera. Po për t'i kthyer normalitetin në familjet e gjithë secilit. Plani jon është i thjeshtë, ka marrë përsipër vetëm pak angazhime, ato që ne do t'i realizojmë, nuk kemi hap një thes dhe kemi fut brënda qa gënjeshtet na vi për marë, qa t'na dali për para themi e bëjmë ne, sa t'ju gënjeme t'ju marim votat, por kemi qenë realist, e kemi bërë i plan, që i vjen dim njerëzve e i mundëson të kthehen normalitet. E ka thënë Lurzim Basha, po e përsëris edhe unë këto. Në qovë se një nga angazhime që ne kemi marë për si për nuk e realizojmë, demokrati më i flakt i fshatit nuk do të na japi votë.